Jo, dy herë më duk mund, sigurisht. Jo, një herë. Ah, po ke qenë me gjysmën me Romeo. Po mirë, më të dy ju kanë zgjedh çato. Jo, jo. Kanë zgjedh atë më shumë. Po jo, më jo. Ne prishim nga publiku. Kanë zgjedh. U jam zgjedh asnjëherë lidhen nga publiku, jam zgjedh vetëm nga butoni që shtypa. Të dyve ju kanë zgjedh, po. Por e votat e kena pas bashkë, pa i ka pas më shumë se unë edhe. Mund të ketë pasur varet nga sasia, 1, 2, 3, 10. Nëse qëllon që ne pastaj. Por që unë nuk jam zgjedh asnjë lider dhe në momentin që zgjedh publiku. Dhe jo vetëm se jam zgjedh, por unë jam zgjedh edhe tek më pak të preferuarit. Domethënë tani ka dhe gjë. Kur ishte gazi, e mbaron? Nëse publiku do doje të shikojë për shembull ta zëm për fuskot tash. Mas kësaj që do ndodhi dhe ta zëm ikën njëri prej atyre. Ikën Romeo mbi fjalë. Robi po. Edhe ngelet Hedi dhe mos duket çudi që lider zgjidhet Hedi. E kuptoj logjikën, sepse mund shoh, mund dur me pa se çfarë do bëj ajo me avantazhin. Se dim me. Po, po, e vërtet. Ose mund zgjidhem unë për me pa çfarë do bëj tash me pjesën e ngelur, ose mund zgjidhet ku diun. E vërtet, tani loja është e fortë për publikun dhe thotë është se pranë si janë marrëdhëniet aty. Është një lideri se ka thonë, në shën lideri me të preferuar, se preferuar s'ka avantazh. Nuk është thënë që unë jam më mira e shtëpisë, sigurisht. Jo, ti je një nga më të mirat, por nuk është edhe përgjegjësi që ta jep ai ty. Thotë, shive që di me lut këtë në këtë moment? Se mendon dhe ndryshe, nuk voton për punë të shtëpisë. Ti si mendova, po sigurisht. Unë asnjëherë s'kam dashur me u zgjedh lider, po para një javë unë shpreha dëshirën për të zgjedhur. Sepse jo, unë asun se kam kërku në herë, po. Sepse, di pse, sepse në momentin që zgjidhet nga publiku, do doja shumë të isha zgjedhur dhe unë nga publiku një herë. Dhe fati deshi. Publiku deshi, jo fati. Po edhe aktiviteti i këtyre 3 ditëve dhe vëmendja ka qenë aty. Se terdi dhe droni edhe gjon. Po. Por, edhe janë gjitha bashkë. Vlerësim është me thënë drejtë. Po si është vlerësim? Shumë i madh. Edhe në provë, edhe përgjësi, provë. Me pasë se si do sillesh, si do bësh, çfarë do si do e. Ja pra bora, çfarë do bëjmë më shumë se kaq? Tash ta shohim se si. Unë këtë desha të pyet para, si mendon ti se mund të bëhet më shumë se kaq? Tani shohim si çfarë impakti do ketë. Çfarë desha të pyet para, si mendon ti se mund të interpretohet kjo pjesa tjetër? Do të avokati djallit tash. Po. Pjesa e kundërt e asaj gjës. Që ti drejtë shikë që janë shumë afër ty në dhe duket tamam si një gjë personale. Di, unë di që jam shumë e sinqert në atë që po kërkoj, në atë që kam bërë gjatë këtyre 3 muajve. Nëse është lexuar atje është lexuar, nëse s'është lexuar unë jam e komplet out kësaj shtëpie. Nëse nuk është lexuar. Nëse publiku e ka parë, çfarë kam marrëdhënie kam pasur? Çfarë po kërkoj aktualisht? Si ndodhi gjëja me këtë dhe me mua? Unë mendoj që jam e nderuar. Sepse faktikisht nuk kam asedhe një gjë të shtuar. Asedhe po një gram të shtuar. Po mirë. Apo mos ta bëjmë fare si mohabet, se kot sa të flasim. Nuk, nuk më bëj kështu. Për shembull, unë nuk kam idenë, për shembull, nëse zihem me ty sot, që është e premte ose e ejte ose e premte, unë për shkak nuk të nominoj të shtunën. Se nuk du mu duk i na qi për një debat që kena pas. Po. Okej, kjo është një gjithë thjeshtë. Dhe si me ndonë se më të meret hera parë që ti kishë ndorë dhe hera parë që ti e këtu i kundër këtyre tamam. Si edhe hera parë që ti kishë ndorë, e këte për pysë. Mund të meret dhe e di unë këtu, jam koshjent. Mund të meret dhe kishë. Por unë në këtë situatë isha, këtë tjetër mund të zidha, do isha hipokritin që fëse do zidha di këtë tjetër. Apo ja? Po, pastaj do dilje sigur po bëje lojë me ata. Se shiko, gjithkusht tjetër përveç teje, po ti zgjidha të dy nuk do kishte këtë ngarkesën. Ajo që kanë bërë unë është gjë e duhur. Dhe unë për këtë jam 1000% e bindur. 1000% e bindur. Dhe kur unë jam e bindur, publiku o është me mua ose s'është. Po është kundër. Po. Por unë jam e bindur për atë që kam bërë. Po pa tjetër mund se s'as diskutohet e punë. Ti t'jesh e bindur dhe ata leta mendojnë si duhen pas të. Nuk kam hien e dyshimit për atë që kam bërë. Zero. Zero. Zero po të tëmë. Pas një gram. Jo, ma ja, ora, ju. Për mu, në thash, ke lujtë tamam, vetëm thjesht këte kisha unë, sepse ti e tjetër, dhe kush do tjetër të kështë e bërë përveç tjesë, do ishte pa hiqë në si lojë formë tjetër, e kupton? Unë jam tjetër, por unë